Një ngjarje e cila thash jo vetëm tërhoqë që vëmendjen, por akuzat për cilën akuzohen këta persona, sigurisht nga akuzat deri tek provat dhe paraqitja e tyre në gjykatë ka një rrugtim për të bërë, por janë persona të cilët kanë ushtruar për një kohë të gjatë funksionet e larta publike. Dhe ky është një shqetësim, dhe nëse kjo vërtetohet do të ishte një tronditëse të mendosh që funksionarët të cilët janë ata që duhet luftojnë krimin, të akuzohen sot me këto akuza jo të këndshme, me akuza shumë të rënda, dhe këto vinë si rëdoj një bashkëpunimi edhe një hetimi, i cili ky procedim penal ka nisur, sikur se ju e thatë, që në prill, me 28 prill të 2023-it, me një procedim penal nr. 78, dhe këtu janë fletët 11 fletë arreste, nga cilët 4 janë ekzekutuar dhe pjesa tjetër ngelen për të ekzekutuar. Janë bërë këto arrestime të dy personazheve të policisë në afërsi të stadiumit, janë bërë kontrollet e banesave, nga cilët sipas pakut ka disa deklarata sigurisht të kufizuara dhe presim patjetër informacione më shumë me atë çfarë ka ndodhur me aktivitetet e tyre. Por aktiviteti i tyre shtrihet sigurisht jo sipas të dhënave nga një nga disa shtete, por ajo që ne presim është, kur themi grupi strukturuar kriminal, ne duhet presim, sikur se pritëm dhe për metamorfozën një, por ne nuk pam një grup strukturuar kriminal, po pam një grup të një grup kriminal, sepse kur themi grupi strukturuar, duhet kishim kush është kapo e grupit, kush është ai që merret me financat, kush janë ato që merren me organizimin e me radhë. Por në qoftë se në arrestimin e parë kishim persona të cilët kishin një objekt dhe kjo objekt i bashkonte ata, sepse tham kishim një prokuror, një oficer të lartë, kishte një policisë forcës operacionale, kishim një investitor strategjik të cilët ndanin porositë që merreshin me krime dhe merreshin me vrasje, ndërsa këtu ka vetëm një akuzë në blok, por ende nuk ka diçka më konkret në raport që këta 11 veta, çfarë i lidh bashkë? Si këta 11 veta janë të lidhur dhe për çfarë janë të lidhur këta në këtë aktivitet apo në këtë grup të strukturuar kriminal? Po, qartë. Zoti Softa, doja të pyesja gjithashtu, pse ky veprim nga ana e SPAK, a nuk duhet ishte edhe AMP ajo e cila duhet hetonte disa prej efektivëve të cilët janë arrestuar në këtë operacion? Pedi, keni një koment në lidhje me këtë? Në këtë, kjo është një strukturë e cila ka qenë në SHKB-ja dikur, pas të ngrit në nivelin më të lartë të një drejtorie për në organizim më të lartë, dhe vetë qeveria shqiptare dhe ministri Brendshëm e ka theksuar që pritshin patjetër diçka shumë më ndryshe nga ajo për cilën është investuar. Është investuar në strukturë, është investuar nga ndërkombëtarët, janë hedhur goxha para për ta ngritur atë strukturë policore. Dhe kjo strukturë që duhet të merrte me kontrollin e Brendshëm të pastërtisë figurës, të korrupsionit e tjerë, nuk ka funksionuar për aq kohë sa ne vazhdojmë të zbulojmë nga dekriptimi i mesazheve në skaj se çfarë ka pasur brenda strukturës policore. Nëse flasim për një policë të korruptuar, mund të themi diçka lokale pse fajin e kanë ato strukture lokale të një komisari të caktuar. Por kur flasim për drejtues të lartë, të cilët kanë pas funksione të tilla, siç ishte edhe drejtori i forcave operacionale, që kishin çelësin për të hyrë në çdo hapësirë të strukturave të brendshme të policisë, atëherë nuk e di se si ka funksionuar kjo strukturë dhe si ne jemi mburrur me një grup policësh që arrestonin e pasere, arrestuam 8 në Shkodër, arrestuam 8 në Laç, e po nuk erdhi asnjë për të ngritur stekën dhe për të treguar një çka, nuk është punë policësh kjo. Është punë strukturash.